Kejt kena qef me ja nis viti t'ri marë, e qëtu janë 5 pije që mund është me ja nis viti t'ri sa ma mirë me to. Hajde pja nisim pi venit 5. Venin e 5 e kena Malvasia Prosecco. E qëto e ki për shpërthim edhe gëzim sekundën e port viti t'ri. Fluskat, freskia dhe aroma e frutave e bojnë Malvasia Prosecco në zgjedhën kryesore për countdownin e viti t'ri. Kur hapët kjo shishe, festa zyrtarisht atër fillon. Venin e katërt është Babuna. Emrin e ka shumë interesant edhe është kualiteti ma elite i venës. Për ata që dojnë klasikën edhe shijen serioze, Babuna ka me sjell balancin perfekt mes aromës, strukturës edhe elegancës. Është ideale për dorka familjare edhe momente të qeta. E venin e tretë e preferumja shqiptarëve, Paulaner Weiss Beer. Bira numër 1 në botë edhe best wheat beer in the world. Që kjo birë do me thonë lip filozofi edhe me qitë. Veç kqyre videon. Është gjermane, e but, me shijet postër edhe shumë e lehtë për mu pi. Zgjedhja ideale për festat gota, ku do me shiju pa ta ronu lukthin. Në vendin e dytë e kena Sangrin. Shija latine e Evropës, po me prodhim në Itali. E amël, fruti edhe shumë e lehtë për mu pi. Sangria është zgjedhja perfekte për tavolinat gota, shoqni t'madhe edhe një vibe shumë të mirë. Që kjo pijet veç e ftoft, pa stres edhe shije shumë festive ko tamam për vitin e ri. E që ky është kryeministri i sofrës për vitin e ri. Shija Bajaderit me një gotë. Një kombinim. Bre, Bajader, eca. Krejt po bojnë qështu sa e për përmeni Bajaderën, për që ato e ka edhe vendin e parë. Është kombinimi unik që ta kujton ëmbëlsirën klasike, po me twist modern me 16% alkohol. Që kjo është perfekte për ata që duin diçka ndryshe, elegante edhe nostalgjike të njëjtën kohë. Ka një shot me shoqni kur gjë nuk bën keq. E që kjo ke top 5 për neve të rriturve, e nuk muj pa e përmen edhe Santallin. Krejt alkoholet mund është mi kombinu me Santall. Ndash portokall, ndash cranberry, ndash vishnje, qka dush. Edhe kjo është po ashtu edhe për fmi. Qitu kem pijet qka mund është mi pi për vitin e ri. Kallxom ti cilën e kishe ble pi këtyne, mos haro me bo koment, mos haro me bo follow Urban FM këtë platformat, po ashtu subscribe në YouTube.